Sa bukur e ndërtuat Rokin, tamam si pas udhëzimit. Ua, babi, pse nuk lëviz Roki? Ja, dhe pa, sa të mbushet bateria? Përshëndetje. Ua, Roki po na flet. Shiko, po na përshëndet dhe me dorë. Tryez. Karrike. Divan. Qilim. Raft. Oxhak. Televizor. Derë. Piktur. Llamb. Orë. Dritare. Perde. Vazo. Priz. Laptop. Unë jam Roki, shkaj kolibri digjital në adresa tona.